Udhëtojmë këtë të diel drejt fshatit Drashovicë, një prej fshatrave historik të zonës së Labërisë, por njëkohësisht pjesë e 100 fshatrave turistik të Shqipërisë. Zgjodhëm Drashovicën jo pa arsye, por për të parë nga afër gjendjen e fshatit. E nisim emisionin Ç'thotë fshati nga Drashovica, jo pa shkak, pasi Drashovica simbolizon një pjesë të ndritur të historisë së Labërisë. Kemi zgjedhur që në episodin e parë të emisionit Ç'thotë fshati të kemi fshatin Drashovicë. Për shkak të rëndësisë historike që ka ky fshat, si porta hyrëse e Labërisë, por gjithashtu edhe një fshat i cili është nder i kombit. Por Drashovica, ajo e historisë së lavdishme, sot ka edhe një sërë problematikash. Problematika këto të cilat i rendisin banorët e zonës. Janë banorët zëri i tyre ata të cilët tregojnë hallet e përditshme që i vuajnë në këtë fshat. Por që në hyrje të fshatit Drashovicë, përballemi me një realitet të hidhur. Porta hyrëse e Labërisë rrezikon që të mbetet e izoluar. Ura e Drashovicës, një monument historik, kulture dhe social, që ka funksionuar ndër dekada, rrezikon shembjen. Sipas banorëve të zonës, kjo urë ka pësuar dëmtime në këmbët mbajtëse, por edhe në bazamentin e saj. Ura sipas banorëve është dëmtuar si rrjedhojë e kalimit në të të mjeteve të tonazhit të rëndë, por edhe gryerjes së shtratit të lumit, nga i cili janë marrë inerte të shumta. Ura e Drashovicës rrezikon edhe shembjen për shkak të dëmtimeve. Po. Është e vërtetë? Po. Është e vërtetë. Ajo nga poshtë janë ngrënë të gjitha ato themelet e saj. Sa kohë ka në këtë gjendje? Ajo të paktën ka një 10-12 vjet që ka filluar e bie. Ku i ka dëmtimet kryesisht? E kanë themele poshtë dhe ka ca panela këto në formë T që kapet e njëra tjetra. Ka mbaruar. Rrezikon që të shembet? Si s'rrezikon? Këtu kalojnë ato makinat me 24 tonë. Pra faktor janë vetëm mjetet e tonazhit të rëndë? Mjetet e tonazhit të rëndë, po kaluan ato ajo mbaroi fare. Po ndërkohë gryerja e lumit ndikon? Po si ore, ka rënë niveli i lumit. Mendon se e gryen më shumë Po, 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 po. Po, është e vërtetë ajo. Duhet zgjidhur kjo situatë, duhet ndërhyrë. Po, po kjo po s'u ndërtua për nja 2-3 vjet do shembet fare. Po s'u ndërtua për nja 2-3 vjet, kjo është e rrëzuar. Qa, dhe kjo është ndërtuar në vitet 73, ma më mbaj mend që. Është një monument kulture gjithashtu po, edhe social për fshatin. Po, po. Këto kanë qenë katër ura. Ka qenë një urë me gur, me 7 harqe, ka qenë një urë atje lart që ka do vendet, një aty dhe këtu dy herë është bërë kjo. Këtu. Po kjo është urë e fundit që është bërë. Ndërkohë, nëse shembet, ju jeni totalisht i izoluar. Jo, ne po shumë, se ka shumë që kalojnë këtu, s'kalojnë vetëm ne. Janë shumë familje. Po, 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 ça familje more, që përmban pjesa këtej krahu që lartë, ato. Andej dhe fshatrat me që është bare me atë. Po a është investuar ndonjëherë? Jo, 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 jo. Si s'është kërkuar e kryetari asaj këshillit e ka kërkuar gjithmonë. Po çfarë është bërë? Asnjë gjë, ja shikoje, si është krye. S'ka asnjë masë edhe për mjetet e tonazhit besoj që kalojnë. Po vunë nja dy tabela një herë këtu se kush i hoqi s'u mor vesh. Prap kalojnë ato. Vazhdojnë. Po, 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 s'i pyet njeri, fare. Një mesazh që do t'i bëje pushtetit, çfarë do i kërkoje? Çfarë, kjo është jeta jonë. S'ka më tjetër. A po, rregulloni urën? Po, po s'e rregullon urën e mbaruam të gjithë. Ça? Mirë të tjera që s'arrin do t'i bëjnë për ujë të pijshëm, ujë të, se ujë të pijshëm ka. Ujë për vaditje këto, po të paktën të rregullojnë urën, të kalojmë. Kryeplaku i fshatit Drashovicë, Maksim Runa, thotë se nëse ura e Drashovicës shembet, ky fshat kthehet në ishull. Të gjithë banorët e fshatit pa këtë urë, sipas Runës, mbeten totalisht të izoluar e në mëshirën e fatit. Runa shprehet po ashtu besimplotë se do të ketë një projekt për rehabilitimin e urës së Drashovicës. Banorët thonë që po. Ura e Drashovicës është dëmtuar. Po, patjetër. Ka dëmtime në pjesën e këmbëve, por po, edhe tek bazamenti. Ka një, po, është e vërtetë ka një çarje ura, me fjalë sepse kjo ka qenë 24 ton që është matur në atë kohë. Tani kalon makinat me fjalë që kalojnë për kapat e gurit mund të jetë 60 ton. Për aksi, si llogaritet me fjalë ajo. Ne kemi çuar tabela dhe me bashkinë këtu, me fjalë 6 ton, me fjalë se është bërë matja me inxhinier, dhe prapë kalojnë makina, ke pas të problematike, ke pasur për urën. Ndërkohë makinat po, nuk janë në asnjë nivel. Po, absolutisht. Bashkia ka çuar polici, ka bërë të gjitha, çuam tabelat, na i vodhën tabelat, bëm me fjalë, sepse është dhe tabelat, janë me vendim këshilli me inxhinier, bashkie, me tërë, Dhe në bazë me fjalë tonazhit që mban ura sot. Po sa mund të durojë ura sot në këto kushte që është? Të themi, nuk, nuk mund të të them dot sa mund durojë. Di këtë që ka qenë 24 ton në moment që është bërë. Se kuptohet që në atë kohë me fjalë qe tonazhi i makinës më të madhe për aksi. Ka rrezik që të shembet? Po dhe ndofta dhe ka, dhe ka rrezik. Në momentin Unë di këtë që kanë ardhur me fjalë tani, që do bëhet urë e re me fjalë Kanë marrë kampion, kanë bërë me fjalë që do bëjmë një urë të re. Në momentin që shembet, çfarë ndodh me Drashovicën? Ngelemi ishull ne. Drashovica ngelet ishull, sepse rruga nga Sherishta është pothuaj jashtë përdorim me fjalë, sepse kalojmë nga Peshkëpia që është bërë në rrugë e re, dhe ne ngelemi tamam ishull me fjalë, pasaj. Pret që të përmirësohet kjo situatë? Po, patjetër, patjetër, patjetër që presim të përmirësohet situata. Ndërkohë do të bëj dhe një pyetje, thonë që baseni i lumit është gryer, vazhdon që të gryhet. Ka ndikuar kjo gjë tek ura që mund të kemi? Jo, për mua, për mua jo. Pse? Për mendimin tim jo, sepse përveç se që është bërë pastrim me fjalë që është thelluar, që nuk ka dalë, se ne s'kemi asnjë përmbytje tani, Për momentin, në fshatin Drashovicë nuk ka asnjë përmbytje që të jetë familje dëmtuar apo biznesi dëmtuar me fjalë dhe për mua dhe ajo ato që ka qenë një lavatriçe lartë që ka pastruar, që ka marrë zhavorr, për mua ka qenë ndikim i mirë që ka pastruar lumin, që e ka thelluar. Po sepse më para që vijnë mund të godasin te këmbët dhe t'i dëmtojnë? Prurjet e lumit po godasin atë, por puna është që ne parcelat e tokave me fjalë dhe të gjitha i kemi pa lëvizur, nuk kemi asnjë lloj gërryerje apo problem me fjalë tjetër. Por problemet e Drashovicës nuk përfundojnë vetëm tek ura. Kur futesh në brendësi të fshatit, përballesh me rrugët e amortizuara dhe gjithë gropa. Banorët tregojnë se segmentet rrugore në brendësi ndër vite nuk i kanë parë asnjëherë investime të mirëfillta. Sipas tyre, gropat mbushen vetëm me çakëll e asgjë nuk ndryshon. Ç'thotë fshati, si është Drashovica? Mirë Drashovica, çka ka Drashovica, shumë mirë. Si duket sot? Po, mirë është sot. Ndërkohë, shohim pas shpinës tënde kjo rrugë e fshatit, si mund të ma përshkruash këto rrugët në brendësi të fshatit, si janë? Po, këto rrugët kanë nevojë për punime, kështu këto janë rregulluar një dy pesë poshtë, ajo pjesa poshtë që keni parë ju, ajo është pa rregulluar ajo. Po e kanë rrugë do rregulloj edhe rruga tjetër. Pra, Drashovica vazhdon që të ketë mungesë të infrastrukturës. Mungon pak, jo shumë, po pak o gjë. E ke të vështirë të kalosh në këtë segment gjatë mbrëmjes? Këtu jo, se kam si që kam dalë një që krapo, një krapo që vështirë se ka gropa rruga. E shmang atë, nuk para kalon. Nuk s'kaloj se kam që që krapo nga betoni. Kur është hera e fundit që është investuar në këto, në çfarë viti? Po vjet mbaroi kjo. Që u hodh çakëll. Që u hodh çakëll, jo, jo, kjo është me çimento. Kjo është ngrirja e po kjo është me çimento, që është Me çimento. Me çimento. Do me thënë asfalt nuk është vendosur asnjëherë do. Asfalt me ashtu e bën, asfalt jo, ka çimento kjo. Nuk është investuar asnjëherë me asfalt. Me asfalt jo nuk është investuar, s'kam se gënjej për të. Ke shpresë do investohet? Do të investohen. Këta po punojnë, sa do bëhet se nuk e dim tutje. Po ju si banor keni kërkuar që të investohet, të ketë... Po ka një që kërkon, unë s'mban dhe punën këtu afër se unë jam lart nga fusha dhe punoj edhe vi poshtë. Mua më vjen atje marrin të pem. Çfarë do bëj pushteti? Po do bëj pushteti, po bën. Mungesën e infrastrukturës rrugore në brendësi të fshatit, më tepër e vuajnë të moshuarit, ata të cilët për shkak edhe të moshës së tyre kanë probleme të shëndetit fizik. E për ta është e pamundur të kalosh mes gropave të shumta dhe baltës. Shikojmë këtë Drashovicën që s'ka rrugë. E ke të vështirë? Ku? Të kalosh në rrugën që është kështu cop cop. Po çfarë do bëjmë ne? Si është rruga sot Drashovicë, ma përshkruan dot? Ja, shikoje vetë, çfarë do të them unë? Gjithë baltë? Baltë dynjaja, gropa, gjitha. Besoj ke vështirësi dhe në shëndet, e ke të vështirë të kalosh në këtë rrugë? E kam kaq të vështirë që sa s'ka ku të vej më. Po ça do bëjmë? Sa vite ka në këtë gjendje që e shohim dhe sot? Që është bërë? Po, që është kështu, ja kështu, në këtë gjendje. Ja, po bën 3-4 vjet kështu ja. Erdhe vunë dritat këtu kështu ata Herzaj, po. edhe rrugën s'e bën. Po drita ka të paktën. Ka drita, natën. Ka. Këto kanë. Ka patur ndonjëherë investim në Drashovicë për rrugën? Jo, jo, asnjë. Sa vite mban mend ti që s'ka investim? Vëlla, s'e mbaj mend, nuk të them dot se sa. E ke harruar? Kam harruar se edhe vetë nuk jam më tashi. Pret të përmirësohet situata në Drashovicë? Pret që të ketë përmirësim të situatës? Po në qoftë se do vë dorë shteti, po. Jeni ankuar ndonjëherë? E, ku do ankohet? Kush na pyet neve? Ja, i pari ti je që pyet qysh është apo qysh s'është. Faleminderit shumë. Sa më tepër vitet kalojnë aq më shumë zbehet aroma e fshatit të Drashovicës. Bujqësia dhe blegtoria, dy prej sektorëve të ekonomisë që mbahet ky fshat, sot po shkojnë drejt falimentit. Banorët tregojnë se vetëm ata të moshës së tretë merren sot me bujqësi dhe blegtori. E sipas tyre, të rinjtë në këto sektorë nuk kanë më angazhim. Banorët thonë po ashtu se kanë frikë se me kalimin e viteve, Askush nuk do të merret më me bujqësinë dhe blegtorinë në këtë zonë. Mirë, si jeni? Përshëndetje. Jo, ç'thotë fshati, ç'thotë Drashovica. Po Drashovica çfarë do thotë, ja. Erdhe që andej e pe rrugën cop cop. E para kjo. E dyta është që jemi në fshat, jemi pa krah pa të gjitha, vetëm me krahët tanë. Me se merresh personalisht? Me blegtori. Me blegtori. Po. Dy sektorët e ekonomisë, bujqësinë dhe blegtorinë, si i sheh sot? Unë i shikoj po të kesh krah, ka të ardhur. Ka të ardhur. Ka të ardhur, po të kesh krah. Fuqia punëtore besoj mungon. Fuqia punëtore zero. U që unë i pari, kërkoj, s'ka. Të rinjtë nuk janë të angazhuar. Të rinjtë s'janë të angazhuar, janë të ikur. Ja, plakën kam në shtëpi dhe të tjerët i fundi në Suedi jemi, s'ka më. Ata nuk mendojnë të vinë të kthehen të merren me bujqësi blegtori. Jo, jo, jo. Kanë ikur të gjithë. Po, ke ku i shet produktet që për shembull që mund të prodhosh? Shiko, unë pra që dhënë sa kam për shembull jam i kontratuar me miq dhe shokët. I kam të shit qumështin e merr, baxhua. Me këto jemi në rregull. Po ja vlen si punë? Po, po. Po, thash po të kesh krah është. Ushqehesh. Të të pyes diçka, mbështetje nga shteti, ja ke patur ndonjë? Jo, jo. Kam aplikuar, jo. Aplikuar. Po. Po pse? Se se kam 100 kokë tamam. Kam 80 kokë, nuk i plotësoj dot. Do të thënë kriteret janë ndonjëherë të pakapërcyeshme. Të pakta, nuk i kapërcej dot, nuk i bëj dot 100 kokë, nuk i mbaj dot. Po mirë, këto dy sektorë, bujqësinë, blegtorinë, ndoshta për shumë faktorë, po flas, i sheh drejt falimentit ose drejt zhdukjes në një të ardhme. Blegtoria po. Blegtoria po. Se s'ka s'ka njerëz, nuk nuk ja unë jam 64 vjeç sot, unë sa do shty unë kështu. Ja do ikni dhe ju, kush do merret? Asnjëri. Do mbyllet. Edhe biznesi im do mbyllet. Biznes, sa për të ushqyer, jo biznesi. Nuk kupton. Pastaj fushat këto bujqësia janë mbrapa shumë. Nuk e mundur ndonjëherë ta trashëgosh ose ta ta ta, ta pasosh nga brezi në brez. Unë e kam unë e kam pasuar nga brezi në brez. Po nuk merret. Jo, djemtë jo. Mërzit kjo gjë ndoshta? Po më mërzit sepse unë kështu jam mësuar të ushqehem, nuk jam mësuar unë jam i grimir apo me Do doje t'i kishe djem në fshat që të merreshin? Patjetër, patjetër. Patjetër, po. Kanë marrë gratë edhe. Kanë që dhe rrimë vete janë. Tani ma, më thua një mesazh për djem, çfarë do u thuash? Djem u them që të kthehen këtu ku është trolli i babait. Të ushqehen, siç jam ushqyer unë, se s'kam vdekur. Unë. Baba im ka 50 fëmijë, ka 80 jemi të gjallë. Jemi ushqyer këtu ja. Që ato shtëpitë shkon andej matanë tjetër, këtu jemi vëllezëri. Unë e mbajta këtu, djemtë e mi kanë ikur. Të kam tre djem kanë ikur. Faleminderit shumë, kënaqësi. Jeni mirë, faleminderit. Si je? Si të kam? Si dukesh? Mirë. Mirë. Ç'thotë fshati, ç'thotë Drashovica? Drashovica është e para njëherë është në 100 fshatra është nderi i kombit. Drashovica. Historik fshat. Historik. Porta e Labërisë. Drashovica kemi lapidarin atje dhe aty ka kaluar okupatori fashist dy herë, vajti luftë me grekur vish. Mirë, atëherë e dim historinë, po sot si është? Sot, sot mos jami, me ujësjellës jemi në rregull, me ujësjellës, me kanalizime në fshat, me gjithë... Me se merresh? Unë jam pensionist, kam një lopë, kam një pel, edhe... Kryesisht blegtori dhe bujqësi. Po, po atë, ku do jemi? Jo, m'i krahaso çik këta dy sektorë. Janë mbajtës të fshatit, a është ekonomia e Drashovicës te bujqësia dhe blegtoria ende? Drashovica tashi vetëm bujqësinë ka, pse, pse e ka bujqësinë? Po? Se kemi kanalin që neve çdo gjë e vadisim. Po. Ama këto dy sektorë, si bujqësia, si blegtoria, në krahasim me vitet e mëparshme kanë pësuar rënie. Jo, nuk kanë pësuar rënie, bile po shtohen akoma blegtorët. Ka shumë banorë në fshat që merren me këto? Po si ere. Këtu ja, kemi këtu atë me stallat dhe ka 20 lopë. Me subvencion a shteti se ka shumë krerë. Po të rinj ka që merren? Të rinj? Po, po kemi një, një dy çuna kushëri me dhi, e një dy babë e bir prapë me dhi, tjetri me dhen në Shashicë. Ama të pak. Ka në qind kokër, dhe. Jo, të pakët janë të rinj të angazhuar në bujqësi dhe blegtori. Po tashi, i riu si veriu, ça të mund tashi. Rri do djali im tashi dhe me dhi, ose me lopë. Jo, ai do preth lopë, lugomarja. Me kë, me kë punon në bujqësi blegtori, me ato që merresh vetëm? Unë? Po, vetëm. Po vetëm, vetëm. Vetëm. Bet jonxha, mazetojnë e korr atje, e lidh, e ngarkoj me makinë e bie në shtëpi. Po në në një qumësht ke ku e shet? Jo, jo, kam një lopë sa për vete time. Vetëm për vete. Kam shitur që në 94 kam shitur qumësht, tash e lash qumësht. Po bujqësinë blegtorinë si i sheh? Në të ardhmen, ku do venë? Do zhvillohen apo? Bujqësia dhe blegtoria në të ardhmen Plus që këta të rinjtë po ikin, po ndonjëri në moshatar, na dy veta në çdo shtëpi dhe valla ai edhe mund të eliminohet fare. Po ikët ju, kush do, kush do merret me këto? Jo, jo, do ikin të rinjtë, unë s'iki, ku do vete? Po. Kush do merret? Dhe mbëllin fare dhe ne, burrë e grua aty, hajtë hamë një çikë bukë, po darkë t'ia fusim gjumë. Ku i ke fëmijët? Fëmijët e kam, një kam të punoj hidraulik me një fri këtu. Nuk merret njëri prej tyre me bujqësi blegtori? Jo, shko, mua djali më ndihmon, faktikisht, kur vin aty, jo ndihmon, jo pela, jo lopa, jo bari, jo, jo, kjo, po, po të në gjithë ditën e punë, se, që shumë, Kur do, ta mbaj shpi, unë që do ha, unë marr 120.000 lekë pension, dhe ko, kam një plakë 90 vjeçe, Aty jam. Faleminderit shumë, kënaqësi. Jeni mirë. Në Drashovicë mund të gjesh ujë me bollëk. E kjo për shkak të investimeve të kryera aty nga djemtë e fshatit ndër vite. Por ka banorë të zonës të cilët vendosin në pikëpyetje cilësinë e ujit. Sipas tyre, uji që vjen në shtëpitë e fshatit është i pakonsumueshëm. Ndaj, Ata ujin të cilin e konsumojnë kanë vendosur ta blejnë. Por ujin tregojnë se e harxhojnë dyfish, pasi paguajnë edhe faturat, por edhe atë të cilin konsumojnë në përditshmërinë e tyre. Blihet sepse uji që është vënë këtu, pompa punon ujë, ka fshati ujë, po nuk pihet. Se është bërë një pus aty ku ka qenë ish kandari, koprratisht do i themi, në buzë lumit poshtë, është bërë gjëja për Kropishtin ajo dhe pastaj u bë funksion u fut për Drashovicë. Por ata ujë nuk pihet, se shkon lumi atje, është infektuar. Vjen ujë në Vjen, vjen ujë, vjen ujë, vjen për ditë, më duket se 24 orë është. Unë nuk kam, se s'kam qenë këtu, po ujë vjen i përditshëm. Por është i pakonsumueshëm, është për të pirë, për të pirë nuk bën. Shumica, shumica po blejnë këtu në dyqan apo blejnë në Vlorë apo vetëm kështu për të pirë. Besoj se uji ju kushton. Po, s'u kushton, kushton. Shma, sa mora këtë të gënjej nuk them dot sa mora, as s'e pyeta fare. Mora Besoj se atë ujë aty e ke për 2-3 ditë. Ky është, unë një njeri jam, 2 3 2 3 ditë, 4 ditë vetëm për të pirë një gotë ujë. Çfarë do bësh tani? Në kosto rritet akoma dhe më tej, se besoj paguani dhe fatura. Po normal ato paguan ato. Ja gjithë paguan nga dalin ato nga xhepi dalin gjithë. Por ujë dyfish me pak fjalë, paguan dyfish. Dyfish, dyfish, vetë ujë kështu dyfish vetë se ujë që ka që vjen aty vjen. Në realitet është që vjen ujë 24 orë, por është i papijshëm. Shumica, shumica e fshatit blen ujë. Ashtu si çdo fshat tjetër në rang vendi, në Drashovicë të gjesh sot fëmijë është një mision i pamundur. Edhe shkolla e fshatit funksionon mes amortizimit. Godina ku kryhet çdo ditë mësimi, prej pamjes së parë dallohet qartë që nuk të ofron më tashmë asnjë kusht për mbarëvajtjen e procesit mësimor. E pavarësisht kësaj, kjo shkollë funksionon, por numri i fëmijëve është i pakët, më i ulët nga viti në vit. Realiteti për vitet e ardhshme gjithashtu nuk është aspak pozitiv. Ndërsa kjo është shkolla nëntëvjeçare e fshatit Drashovicë, një prej shkollave ku më parë, vite më parë, ka pasur me dhjetra nxënës të cilët zhvillonin mësimin, aq sa fshati gumëzhinte nga fëmijët e vegjël, por largimi i popullsisë apo edhe i të rinjve të cilët tashmë e shohin jetën në emigrim, ka bërë që në këtë shkollë të ketë gjithmonë edhe më pak fëmijë, ndërsa realiteti që pritet në vitet në vijim është që edhe kjo shkollë të shkojë drejt mbylljes, për shkak se numri i fëmijëve në të sa vjen edhe po ulet ndjeshëm. Për shkak të një sërë problematikave të mbartura ndër vite, por edhe mungesës së investimeve, shpresës se në Drashovicë mund të krijohet një jetë më e mirë, rinia, por edhe një pjesë e konsiderueshme e banorëve të zonës, tashmë i janë larguar më së shumti në emigrim. Banorët e mbetur në këtë fshat janë kryesisht në moshë të tretë, e teksa tregojnë se rini në Drashovicë nuk ka më. Ata thonë se në fshat mungon ekonomia dhe siguria për të ndërtuar familjen dhe të ardhmen. Drashovica është një ndër fshatrat më të bukur të Vlorës, njëkohësisht edhe historik, por kush ka po. mbetur sot në fshat? Ja, na unë dhe lart. Pra kryesisht mosha e tretë. Mosha e tretë, mosha e tretë. Nuk ka. Si? Ka rini më? Gjëra shumë të vogla. Shumë pakicë e vogël. Po pse, pse kanë ikur, pse janë larguar? Po, po, dihet ekonomi. Pa rrugë, pa gjë. Ekonomia s'i mban dot kudo, kudo jetojnë. Ka vende pune? Mundet ta përballosh jetesën me vende? Po tani, për, për moshën tonë nuk nuk diskutohet që nuk ka. Kurse për rininë, ça të them, nuk qyteti dhe ma se ka aty, po... Jo them këtu në Drashovicë, ka vende pune? Jo, jo, jo. Jo s'bës la fare. Në çfarë merreni kryesisht? Si po si këtu bujqësi, blegtori o burrë, nuk ka këtu. Bujqësi, blegtori nuk ka. Ndërsa të rinjtë në këto profesione nuk janë të angazhuar, besoj. Nuk ka fare këtu, këtu është një pakicë shumë e vogël me të ri. Mosha e tretë, këtu ka qenë fshat shumë i madh, këtu ka qenë shkolla me 400 fëmijë, o miku, këtu janë shkolla me as 30 fëmijë. Ju vetë për shembull keni menduar ndonjëherë të largoheni dhe ju? Unë larguar kam qenë. Kam ardhur tani fëmijët s'i kam më, vetëm pyll jemi. Se merresh? Pe ja bujqësi. Kur ka ullit, jo këto, jo, çfarë bën? Nëse gjithë fëmijët apo edhe nipërit e mbesat i kanë emigrim. Nuk diskutohet, s'ka fare. Mendojnë ata të kthehen në atdhe? Po i janë vetë fare, o burrë. Nuk e shohin jetën. Po fare, janë, ku di vetëm juve. Pret të bëhet më mirë? Me kë do bëhet? Ne s'dim ça të bëhet, se ne edhe kështu ça shikon o burrë. njëri vjedh këtë, njëri vjedh andej, njëri thotë vodha këtë, njëri mora mblodha këtë. Nuk e di. Ja, siç e shikoni. A, si është ma? Lule me borë, lule me borë. Pse? Se nuk e shikon ti që pyet. Shumë mirë është fshati. Si është Drashovica sot, e përshkruan dot? Si ta përshkruaj? Me thënë, ka ndryshuar nga vitet e kaluara? Ka ndryshuar shumë fare. Për shembull? Për shembull, për shembull. Janë bërë shumë ndryshime. Njerëzit nuk e duan njëri tjetrin fare. E shikojnë si hasm. Dhe punët janë çik të zorshme dhe është jetë e varfër është. Kush ka mbetur sot në fshat? Kush ka ngel? Hajde ti gjesh ti e dërgoje mua. Ka nik gjithë. Tretë apo ka rini? Ka jo, ça rini, moshë pune ka ikur, s'janë këtu. S'janë këtu. Ja, ja. Ku janë larguar kryesisht? Kanë ikë nëpër Evropë, ku kanë gjetur mënyrën, shtegun, kanë shkuar. Për punë. Shiko tani dhe unë jashtë isha edhe mendoj se nuk më shqitet zemra nga vendi, po këtu është e zorshme çik. Çfarë mungon? Këtu është realiteti. Çfarë mungon? Mungon çdo gjë. S'ka vend pune? Vend pune s'ka, mundësira s'ka. Shtrenjtësia është në kulm me fjalë, çmimet janë shumë të rënda, shumë të pakrahasueshme me nuk themi për një që ka, por themi për shumicën që nuk kanë. Që flenë që me pula në darkë, që s'kanë çfarë të bëjnë. Ke shpresë se ndoshta bëhet më mirë? Po njeriu me shpresë, shpresa është ajo që ikën e fundit. Po ti ke menduar sërish të largohesh apo e vendos për Kismet, kismet, që të ketë shkruar Zoti i Madh. Do heqim kurriz, nuk kemi ç'bëjmë. Domethënë, e, e ke dhe atë si mundësi jashtë shtetit, po se... Shpresa andej është e vajta 35 vjet andej që punoj edhe këtu se si më duket, më duket si shumë e vështirë. Mungon çdo gjë ndryshe nga andej. Andej nuk krahasohemi dot kurrë ne. Këtu mundohen që të bëjnë, po nuk nuk vete mirë, më duket. Më duket mua tani. Siç e shoh unë, e kuptoni se ka tjerë që e shohin shumë mirë. Një godinë e vogël në përmasa, ofron çdo ditë për banorët e zonës shërbimet mjekësore. Prej vitesh në këtë godinë, shërben për banorët në raste nevoje dhe emergjente shëndetësore për ta, bashkëshortja e zotit Piro Cepaj, i cili na pohon se banorëve shërbimi mjekësor nuk ju mungon, sipas tij pavarësisht kushteve. Ky shërbim për banorët ofrohet me përkushtim, por mbi të gjitha, sakrifica. Për shkak të detyrës, çifti Cepaj i angazhuar në mjekësi, ka vendosur që prej vitesh të lërë Vlorën e të jetojë në Drashovicë. Sot fshati, si duket sot? Fshati si Drashovicë që është, sot është heshtje, se është lagështirë. Se po të ishe tamam kohë, do ishin të gjithë të dilnin me rrugë të me radhë. Ka fëmi? Ka, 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 rini, ka fëmi? Ka, ka, se unë jam mjek. Si ato vite më parë, apo? Tashi, ndryshon një çikë ajo, po që... Se tashi rruhen të gjithë. Nuk janë ashtu siç i takon, po janë gjithë. Se unë jam burrë e grua në mjekësi në fshat. Jemi të dy. Ajo është mjeke e fshatit, unë kam punuar në psikiatri. Si është shërbimi, le të themi mjekësor në fshat? Është njësh. Se jemi këtu vendas, me shpi, me katandi, me tëra. Jam vlonjat, po rri këtu. Meqë kam gruan mjeke të fshatit, Rrimë këtu. Sa vite po bën që i shërben fshatit në mjekësi? Mbi 20 e kusur vite. Këtu? Po. Domethënë funksionon apo qëndron vetëm Drashovicë? Drashovicë, si ime shoqe është mjeke e fshatit Drashovicës. Ndërsa unë kam punuar në psikiatri. Vijnë njerëz për të marrë ndihmë mjekësore? Patjetër, patjetër. Patjetër. Ju jeni zgjidhja kryesore e fshatit? Ne jemi si zgjidhje kryesore, megjithatë u shërbejmë siç ju takon, edhe mbyllim hesapin. Më, më shumë që vijnë vizitojnë kush janë të moshuarit, ndoshta? Po tashi, ka plot, ka lloj lloj, se ka dhe ata që kanë interesa që janë ndër, për ndërmarrje, për gjëra kështu dhe ata kërkojnë atë që takon, e tëra. Ndërsa fshatarët vizitojnë aty, se na kanë dhe natë, ditën dhe natën. Ju besojnë, besoj. Pik, po. Ju, ju, kam, kam besim tek ju. Nuk gjykohet. Nuk gjykohet. Shërbejmë dhe natën edhe ditën. Me sakrificë, me mund, besoj çdo Po tashi, me sakrificë janë gjithat, se edhe kur ha bukë sakrificë është ajo, se s'grihet luga kollaj. edhe kështu që... Ka shumë vizita çdo ditë? Po, të paktën, të paktën 33, 34 vetë. Çdo ditë? Po, çdo ditë. I bën ime shoqe. Përgjatë këtij udhëtimi, realiteti që takuam në Drashovicë ishte i hidhur. Fshati historik, simboli i qëndresës në luftërat e përgjakshme për liri dhe pavarësi, sot jeton mes 1001 halleve. As përfshirja e tij në paketën zhvillimore të 100 fshatrave turistikë nuk e ka përmirësuar realitetin e përditshmërisë.